Nga aksionet e shumta të cilat I kemi përcjedhur dhe njoftuar në gjendjen e vështirë të disa familjeve në Malsi, një histori e dhimbshme e familjes Camaj preku zemrat e shumta shqiptare, të cilat më të njoftuar me gjendjen e dy të rinjve, Kristianit dhe Silvanes, me mundësitë e tyre kontribuan që të punohet një shtëpi e re për ta në Tuz me kushtet dhe standardet e nevojshme. Përmes emisionit Opinioni I Gjerë, si në Malsi, Evropë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, trevat shqiptare u njoftuan me situatën e tyre që ishin fëmijë të shëndosh, të lumtur për të prekur nga një sëmundje që kufizoi aftësitë e tyre në karrocë. Në mënyrë që atyre të ulësohet lëvizja e përditshme, të jenë sa më afër shërbimeve të ndryshme, nga shtëpia e shëndetit, puna, të ulësohet edhe obligimet e shumta prindërve të tyre, është filluar para një muaji shtëpia për këtë familje, ku punimet janë duke ecur mirë, fal donatorëve të shumtë të cilët janë paraqitur, që të mundsohet sa të pak një jetë më lumtur dhe më lehtë e kështu këta dy të rinj, si intelektualë të diplomuar, të mund të punojnë dhe të japin edhe ata kontributin në shoqërinë tonë. Si që peshihni vetë, kemi arrit një punë bajagit mirë, do më thonë me 20 pridhë, kemë fillua këtu, për një javë ditë është banë para pregaditja, me 28 pridhë kemë citë temelit dhe kemë arrit atë jetu ku peshihni vetë. Do më thonë, ka e të puna shumë mirë dhe është banë I punë kvalitative. Donatorët I kemi pasë prej gjithë anave Malsis edhe vendeve shqiptare, qysh këtu në Malsi deri në Evropë e në Amerikë. Kanë dha malsort ma shumëtit, por ka lasi tjerës që I kanë dha prej Shqipërit dhe prej Kosovet. Të gjithë I falemderoj, të gjithë janë mirë njësë për ta. Va këthev zotin të mira dhe aty ku të dëshrojnë ata dhe ku të lypet atyne e mira e zotit dhe njerëzimit. Ashtu që deri tani janë ba I sumë të hola shbaja gimirë. Dhe më thanë janë me vlerë dikur rrëth 75.000 evrash. Ashtu që në këtë fazë që janë shtëpunua, deri tani janë shpenzua dikur rrëth 38.000 evrash. Besoj se do t'ja rrisim dhe do t'a përfundojmë këtë shpi ashtu si lypet për këtë familje. Duhet me kuptua se si është situata aty ne. Do me thonë, gjithë njeri që e ka pa këtë familje për mes ekran I syj, e ka prekën zemër dhe e ka shpreh vullnetin për me kontribua dikush me tola, dikush me punë, dikush me materiale, ashtu që të gjithë I falenderoj. Situata është e tillë që po sot I kam pranuar disa persona këtu të cilët kanë lënë dëshiren dhe do në me lanë kontribut për këtë objekt, për me vonë rrëmen elektrike, ujësielsin, zemin cendrore, e kështu më rralë, do me thonë, tanë ata I falenderoj dhe kjo është në ruëm tanë jetën. Tanë këta donator që kanë lanë, nuk është e para herë që kanë lanë për këto punë, ose kanë ba punë për këtë punë, por kanë lanë shumë herë në gjdo aksion që është ba këtu në Malsi, pa dalim është kënë aksion humanitar, apo është kënë aksion shëqënor. Malësori gjithmonë e ka pa zanat me lanë dhe me kontribua për vendin e vetë, ashtu që I falimeroj gjithë, nërë e respekt gjithmonë pacin, e duhe me thanë I gjithë që ndoshta mos tishtë të kënë, teve bojini dhe me I trokat gjithë familje në shpi, mrenë shpi, ndoshta nuk kite muj ka që shpejt ose në këtë mënyrë me u zhvillu aksioni, por tu ju falenderoj juvet,
na jem të ban I vepër të mirë për njerëzit që janë nevojë në malësi. Ashtu që nuk është vetëm kjo rast, por janë shumë raste dhe janë shtë aksionit dhe incizimet tue janë të përdiqme, ashtu që malësia është krenare me veprat tuja dhe me punë taj që e bani për çdo ditë, e çdo moment, e çdo sekund aty ku lypet në vendin tanë I një ju të pranishëm. Ashtu që u falimderoj gjithve dhe kjo është jetë gjatë e inshallah e Zot, objekti juj dhe firma juj zhjanohet, e rritet, e bëhet punë e madhe. Unë edhe kam menua për ju se ju nuk I kini bëth kushtet për me punua sa e meritoni, por ndoshta në të ardhmen malësorët kanë me pa dhe kanë me kontribua për me lanë me godit I objekt tajnë se e kini për nevoj, edhe juve mi aplëtsu kushtet për me punua si kur staf I TV Bojnit. Mirë, zëfë, do të di dhe e saj përket punimeve të kësaj shpi, saj një knaqër me intensitetin e cjes punimeve, si po shkon, është gjithka si që keni paremenduar, programuar, tha se janë grumbulluar rrëth 75.000 euro dhe gjithashtu ka nga ta të cilet janë paraqitur që të bëjnë punet e dorës, por dim që një shtëpijet I dhe kërkona dhe standarde pak sa më specifike, kështu që do të jenë të mjaftueshme, apo vazhdojnë në aksioni që të jeti hapur? Po, mendoj se aksioni është mirë të vazhdojnë, se në qovësën se do të teprojnë pare prej kësaj punë që jem të bo, këto të zitha do të mesin kësaj familje, se nuk është puna vështë se mja u godit objektin, po këty në ulypet nima e lematejna. Ashtu që gjdo gjënë që të nepet, këtu ka me metë që të teprojnë. Ska mos të menojnë dikush se ka me kaluo diku tjetër I centë, prej kësaj lantije që I bëhet për këtë familje, por të zitha këtu kanë me nalua, këtu kanë me metë ato që të teprojnë. Por, me të vërtet, këtu e lypi standart dhe I qmim është maj malë se shpia të rëndomta. Por, na, kur kem hinë këtë punë, du me që qëllimin në vend edhe shpresoj. Shpresoj edhe kam besimin në Zotin edhe në malësorë se do të pajmë fjallën që natën e shnjonit këta do t'jenë mrenë në shpitë vetë. Ka mundësi se ka me kënë edhe ma parë, por dera tërë me dimë zotit të në kjoshim shnosh, gjithë ka ka me shku në regullë për mas planit dhe programit si e kemë para pa, a ditë që I kemë shku në familjet tyne e kemë shpalë. Ashtu që në të mënyrë nuk është kënë e kolajtë me elanat propozim që deri natën e shnjonit këta kanë me kaluën shpit vetë, por prapë besimin e kom të madhë në Zotin edhe njërës bëmirësa që napin jo tash, por gjithmonë. E njerit që është zemër gjanë, zemër mirë, ati smuj me I dalë kur kush për parën, as fjallët, as muhabetet, as qpifjet, as kur gjanë. Por aj do në me lanë, as sa muj, e shumë herë edhe as sa smuj, por do në me banim. Ashtu që gjithë I falimderoj dhe I nderoj, dhe kjo është një fasje barë gjithë. Sa I përket punimeve, pasi që cekim që duhen disa standarde të ndryshme, ma specifike, do më të dim nëse po mund që t'i gjeni të gjitha këtu në vendin tonë, mund të pajiseni. E besoj se këtu pjesë e male po të thuash ka me u gjithë këtu për me pajisë këtë shpi. Mirë po, nuk di se sa jam I sigurët se mujmë me I gjithë dy shtritën për këta dy persona. Se këtu në u lypën shtritnit elektronikë, për me muj, mja vletësua komunikimin shtratin me karocën. Ashtu që apeloj të njerëzit ba mirës se të mendojnë për këtë punë, se këtu është shumë shtirë dhe me I paparet me zjetë. Po si që është Gjermania, si që është Amerika, vendet e Evropës të ndryshme, e po sa qërishtë Amerika I ka këto mundësi dhe I ka këto kushte, ashtu që në qovësën se zinët dikush, me e ble dy shtritën ose mu ba bashkë grupë me e ble
për këta dy njerëz ka ishtrat adekuat për nevojat e tyne, kishte me kënë gjanë shkëllësyshme dhe kim në animua neve si organizator, mirë po, ma shumë kime animua këtune dy trive që janë në gjenjet si janë. Ashtu që apelloj të njerëzit ba mirës që të menojnë ose personalisht, ose grup shoksh e të menojnë për me mjau sigurua dy shtritën adekuat si u lypen njerëzve që janë sikur këta në nevoj. Yeah.